Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tha sot se vrasja e gazetarit saudit Jamal Khashoggi ishte një akt i paramenduar dhe se personat përgjegjës, përfshirë ata që dhanë urdhër për vrasjen, duhen ndëshkuar. Suudi Arabistan'ın İstanbul'daki başkonsolosluğunda öldürüldüğü kesinleşen gazeteci Jamal Khashoggi. Dua të flas për fatin e gazetarit Jamal Khashoggi, për të cilin e dim tani me siguri që u vran në konsullatën e Arabisë Saudite në Istanbul. Dua t'jap një analist të ngjarjeve. Presidenti turk foli për minuta të tëra për rrjedhën e ngjarjeve që përfunduan me vrasjen e gazetarit saudit, duke përmendur kontradiktat në variantet e dhëna nga autoritetet saudite për fatin e tij. Zoti Erdogan dha hollësi të ngjarjeve duke filluar me ditën para se Khashoggi të shkonte në konsullatën saudite në Istanbul. Ai tha se një numër ekipesh saudite mbërritën në Istanbul për të takuar me Khashoggin në misionin diplomatik të Arabisë Saudite dhe që aktivizuan kamerat e sigurisë. Tabi, nişanlısı kendisiyle beraber. E fejuara ishte me të kur mbërriti dhe më pas, kur nuk u takuan dhe nuk mori informacion, në orën 5:15 pas dite ajo kontaktoi autoritetet tona për thënë se Khashoggi po mbahej kundër vullnetit të tij. Nga ky moment hetimet lëvizën shumë ngadal pasi konsullata gëzon statusin e mbrojtjes diplomatike. Zoti Erdogan tha se policia turke ishte e sigurt se Khashoggi nuk ishte dal nga ndërtesa, ashtu si që thanë fillimisht sauditët. Arabia Saudite pohoi javën e kaluar se Khashoggi kishte gjetur vdekjen në konsullat, fillimisht duke e shpjeguar incidentin si një zëng që doli jashtë kontrollit, më pas duke thënë se në përpjekje për të mos e lejuar të dilte nga konsullata, ai u mbajti shtrënguar prej fyti dhe vdiq nga asfiksia. Presidenti Erdogan tha sot se Arabia Saudite ndërmori një hap të rëndësishëm kur pranoi se Khashoggi ishte vrarë në konsullat, por ai shtoi se pret nga udhëheqja e vendit të mbajë përgjegjës të gjithë ata që ishin të përfshirë në këtë akt. Ai tha se nuk mund të hidhet faji vetëm operativëve të zbulimit dhe sugjeroi që gjyqet të kryhen në Istanbul, pasi akti u krye në këtë qytet. Zoti Erdogan e përfundoi fjalimin me një numër pyetjesh që kërkojnë përgjigje. Ku është trupi i Khashoggit? Kush dha urdhër për dërgimin e ekipeve në Istanbul? Dhe pse Arabia Saudite dha variante të ndryshme për fatin e tij? Ndërkaq sot media turke bëri publike një video ku thotë se shihet një person i veshur me rrobat e Khashoggit, duke e shërbyer si dublant për krijuar përshtypjen se gazetari kishte dalë nga konsullata. Drejtoresha e CIA-s Gina Haspel u nis dje për në Turqi për t'u takuar me zyrtarët që po hetojnë vrasjen e Khashoggit. Administrata Trump nuk ka thënë gjë publikisht për nisjen e saj.